Nëntori është muaji kur në bazë të programit të miratuar nga qeveria Radinaj, pritet të votohet ligji për transformimin e FSK-s në forcat armatosura. Në FSK përsërisin se janë të gatshëm ta marrin timonin e ushtrisë, kurdo që ligji miratohet në kuvend. Madje komandanti kësaj force, Raman Rama, thot se i kanë dorëzuar planet në përgjithësi dhe presin që të njëjtat të zbatohen sapo të krijohet ushtria. Ne jemi të gatshëm kurdo që vendimet merret, domethënë që është çështje më shumë politike, domethënë. Por në aspektin profesional dhe operacional ne jemi të gatshëm domethënë që të kryjmë obligimet tona, por të fillojmë të implementojmë planet tona që kemi ndërtuar bashkërisht me partnerët. I kemi planet shumë detaje, domethënë tash vetëm i kemi shpërndarë për njësi dhe secila njësi e din detyrën dhe obligimin e tina e tyre, por edhe afatet kohore se kur duhet të implementohen. Ky është një plan afat gjatë, do të thonë është një plan 10 vjeçor që ne kemi planifikuar, do të thonë edhe kemi qenë shumë kujdesshëm sidomos në kuptimin e buxhetit, edhe rritjet buxhetore, do të thonë i kemi bazuar në planin tonë, që janë me detaj. Por njohësi i sigurisë Avni Islami është skeptik se qeveria Radinaj do të arrijë që brenda më shumë se një muaj sa kanë mbetur për të votuar ligji ta përmbyllë këtë çështje. Un jam skeptik edhe në këtë kohë se do të miratohet për shkak se problemi nuk është te qeveritë e Kosovës, cila do qoftë ajo, mirë po problemin e kemi te pakoja atisarët e cila po e mban peng formimin e ushtrisë e Kosovës për shkak të mendimit të ngurt dhe politik të minoritetit sërb, i cili ai minoritet do duhet që me 2/3 e votave ta miratante shumë në përgjithshme të deputetve sërb për miratimin e formimit të ushtrisë e Kosovës. Se çështja e ushtrisë është urgjente dhe mjaft e rëndësishme si parakusht i Kosovës për antarësim në NATO, e thot edhe njohësi i integrimeve evropiane Avni Mazreku. Gjenda çfarë Kosova e ka përpara është mjaft kritike në procesin e shtetëformimit të saj. Mjafton mi përmend vetëm disa pika që janë esencialisht të lidhura me këtë agendë. Çështja e krijimit të ushtrisë është parakusht për antarësimin në shtetin e NATO. Antarësimi i Kosovës në NATO është çështje e garantimit të sigurisë Kosovës, e që siguria e Kosovës mund të kontestohet me duke u bazuar në mekanizmat aktual që ka Kosova. Ndërkohë, komandanti FSK-s Raman Rama nuk e komenton çështjen e listës serbe dhe kundërshtimin që i ka bërë formimit të ushtrisë pa ndryshime kushtetuese. Thot se kjo forcë duhet të bëhet në koordinim me ndërkombëtarët. Rama vën në pa kompetencat shtesë, misionin e ri që e pret ushtrinë e ardhshme të vendit. Misioni i ri që do të jetë mbrojtja e territorit dhe suverenitetit tani. Ky është një mision i ri për ne. Dhe ne jemi fokusuar, do të thonë, në ngritjen profesionale të personelit tonë për misionin e ri. Për mbështetje, do të thonë, të institucioneve, do të thonë, edhe të shtetit, do të thonë, edhe të qeverisë në këtë rast, ne veç e bëjmë edhe sëtë. Mbështetje, do të thonë, ose misione paqëruese që është synim dhe qëllimi jonë, që mos jemi vetëm konsumues të sigurisë, por të jemi edhe prodhues të sigurisë, që nesër pas nesër, do të thonë, do të jemi për krah veneve demokratike dhe ushtrive demokratike të botës. Edhe presidenti Hashim Thaçi, i cili pasi kishte bërë gati projekt ligjin për ushtrinë, e pati të rrequr atë pas presionit ndërkombëtar dhe listës serbe se nuk do ta votojnë ushtrinë pa ndryshime kushtetuese, deklaroi këtyre ditëve se çështja e ushtrisë duhet të përmbyllet brenda këtij viti.